Toj veten ka nevoj të njësohet me shumicën e shoqërisë shqiptare. Ajo ka nevoj të përgjigjet pritshmërisë që kanë qytetarët dhe të jetë zëri i asaj që shoqëria pret. Partia Demokratike është partia më pro-perëndimore se çdo forcë tjetër politike në vend. Ne besojmë tek aleatët tanë strategjik. Ne besojmë gjithashtu se Shqipërisi duhet një drejtësi e pavarur, pa ndërhyrje politike, por ne duhet të theksojmë me forcë se nuk jemi në luftë me drejtësinë. Do ta mbështesim dhe nxisim atë pa komplekse që të zbatoj ligjin, por dhe do të themi të vërtetën para shqiptarve, sa herë që do të konstatojmë se peshorja e drejtësisë disbalancohet nga ndërhyrjet politike. Lufta jonë e vërtet është luftë pa kompromis dhe pa u lodhur për të larguar Edi Ramën nga pushteti, një model qeverisës i zhytur në korrupsion dhe krim. Ndaj ne duhet i japim vendit një qeveri dinjitoze në shërbim të qytetarëve. Sot demokratët po na shohin dhe kanë bindjen që na japin kurajo. Nga sot ne do të jemi me ta dhe me çdo shqiptar që kërkon ndryshim. Do të shkojmë qytet më qytet, fshat më fshat, rrugicë më rrugicë dhe shtëpi më shtëpi. Do t'i takojmë të gjithë, do t'i ftojmë që ata të bashkohen, ta bëjmë Partinë Demokratike të madhe sërish, një alternativë moderne qeverisëse. Faleminderit.